Kokleshi im ti, mirëmëngjes. Stenaldo, vendos mikrofonin. Na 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 Po zgjoni mor lojtar do, po zgjoni mor zgjoni, po ça rrini mor kështu mor, po çoni mor çoni, çoni për gjumin. Çoni mor çoni. Po çoni mor sa është marre mor për ju mor që merrni pjesë një televizion show si ky puna kësaj. Po çoni mos e lat nam mor, të ju pa shqiptarët si të marrë, të netni ashtu, po çoni mor. Po çoni mor sa është marre mor për ju mor. Ça po tregoni mor, ça vlerash po tregoni mor. Vlera Bespremit si lideri që e ka tapetin zhul si këtu si jashtë si anej ai mund të ketë edhe kokën zhul i shkreti e s'e ka la sa kokë ke pa la kokën mor koklesh. Po pyet veten. Ça mor, ça mor laje kokën mor. Po pyet veten. Ça mor laje se ke. Ej, njeriu i pastër po tregohet nga lideri dhe sa pastër e ke vendin ose ato. E ke vendin skandal. Koklesh. Dhe Shqipun do ja rregullojmë vendin Shqipun shumë shpejt sot. Koklesh. Sa t'i ndash ti skuadrat, ma bjer Shqipun ta heq qafe një herë e mirë te Lokomotiv fort. Ma bjer këtu te unë. Kokleshi. Ja tregojmë ky që thot produksioni. O, Koklesh. E man Rogertin këtu. Ky, ky, O, ky i Koklesh. madhi, e legjenda, legjenda budallëve. Ky legjenda i zagarëve qejve të rrugëve. O, ta ti divishanës. Ky, ky, O, ati divishanës, se ai ka ardhur deri këtu duke lujt, jo si puna jote duke shajt. Po man produksioni. Çfarë mendimi ke ti Senado? Unë kam mendimin që ti je koklesh. Çfarë mendimi ke ti? Për Ja, për unë, për qëndrimin tim këtu. Çfarë mendimi ke ti? Ti koklesh komplet? Ah, nuk përgjigjesh. Komplet koklesh. Sepse je tradhtar kombi. Komplet Sepse ti je tamam një kryetar i Shqiput. Ti zotri ke shumë probleme të mëdha. Kur ti delsh për nesh mu Mirit e Selins dhe Brikenes ti ik te shpia fratello. Mirupafshim. Do ikësh vetë. Daj, a je burrë? Nuk do jesh. Daj skuadra duke vendos veten. Do jesh. Më në krye. Nuk do jesh. Më në krye o krye bandit i Bespremve. Unë ty do të.